Gjatë kësaj fushate, unë kam punuar në tri ndrrime. Pra, anembanë komunave të Kosovës dhe jam përpjekur që të vëzhgoj përgatitjet për zgjedhje, sepse zgjedhjet komunale, lokale janë jo më pak të rëndësishme se sa ato parlamentare qendrore, duke qenë se qytetarët e Republikës janë njëkohësisht edhe banorë të komunave dhe është tejet e rëndësishme për mirëqenien, dinjitetin dhe cilësinë e jetesës në përgjithësi se çfarë kryetarë të komunave do të kenë. Fletvotimi ishte i thjeshtë, i kishte vetëm dy emra, njëri prej tyre doemos bëhet kryetar në mbrëmje, andaj edhe një herë i ftoj qytetarët që ta ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike për ta zgjedhur kryetarin e komunës së tyre. 18 komuna ku mbahen zgjedhjet sot në balotazh janë më pak se gjysma e komunave të Kosovës, por nëse shikoni se për cilat komuna bëhet fjalë, është e qartë se janë mbase mbi 80% të popullsisë së Republikës.